Me gjithë mungeset e më dha, Bernard Çalandes ka këmbngullur se nuk do të ndryshoj sistemin dhe filozofinë e lojës së kombëtarës së Kosovës në dy ndeshjet kualifikuese të këtij muaji, kundër Republikës së Çekisë dhe Anglisë. Çalandes do të ketë kokçarje për t'i zëvendësuar mungeset e më dha, e veçanërisht Arbër Zenelin dhe Milot Rashicën, si dhe mesfushorët qendror, Hekuran Kryzion dhe Herolin Çalën, por thot se do të luaj me skemën e njëjtë lojës. Nuk e ndryshoj sistemin dhe filozofinë e lojës. Ky sistem dhe kjo filozofi na ka sjellë sukses, por do të luajmë ndaj dy ekipeve të forta. Natyrisht se nuk do të luajmë futboll sulmues ndaj Anglisë, sepse ajo mban topin shumë, por ne do të bëjmë përpjekjet tona. Ai foli edhe për dy kombëtarët kundërshtare, duke thënë se i ka studiuar mirë ato, sidomos Republikën Çeke. I kam studiuar të dy ekipet, veçanërisht Republikën e Çekisë. Ka bërë dy paraqitjet e mira në dy ndeshjet e fundit duke i fituar 6 pikë. Është ekip shumë i mirë në mbrojtje, që do të na shkaktojë probleme. Gjithashtu trajneri zviceran ka zbuluar se Lirim Kastrati i kishte kërkuar atij garanci për të luajtur në dy ndeshjet kualifikuese kundër Republikës Çeke dhe të Anglisë, duke këmbgulur se as ai dhe as kusht tjetër nuk mund ta ketë vendin e sigurt në ekipin e tij. 10 ditë më parë kam bërë listën me Lirim Kastratin e të, por në atë kohë situata e Rashicës dhe Kololit ishte e qartë. I thash Lirimit eja të hënën ushtro deri te premten, dhe te premten do të vendos nëse do të qëndrosh me ekipin A ose jo. Nëse s'ka vend, luan për ekipin U21, ishte e qartë. Vjen ushtron dhe me pas vendosim, ishte e qartë për mua dhe zgjedhje e mirë për të. Por në këtë javë, mora thirrje nga agjenti dhe me tha se nuk jemi të lumtur me këtë zgjidhje. Kosova të shtunën më 7 shtator do të përballet me Republikën Çeke, ndërsa pas 3 ditëve me kombëtarën e Anglisë.